Kosova mbyll sot në Mestat zyrtarisht fushatën zgjedhore për të pasuar me të shtunën e heshtjes zgjedhore, ndërsa të dielën të gjithë u drejtohen kutive të votimit. Partitë politike kanë shfrytzuar ditën e fundit për të mbajtur takime në shumë zona të Kosovës, duke përfituar edhe nga heqja e masave kufizuese të pandemisë. Premtimet kanë qenë po ato, ku sot edhe një herë tjetër Albin Kurti është zotuar se vetëvendosja nuk do të bëj koalicion pas zgjedhor, dhe ka pra lajmëruar popullin e Kosovës se ndryshimi i madh i 14 shkurtit është më afër se kur. LDK-ja e Isës dhe Dullës për të bërë pak protagoniste dhe për të treguar se mbahet ende edhe pse me shkop ashtu si kryetari, ka thënë sot se përjashton një koalicion pas zgjedhor me vetëvendosjen. A thua e kishte të mundur edhe tani po heq dorë, as në ëndra nuk e shihte më LDK-ja e Plakutis. Fushatën e kanë vazhduar edhe forcat e tjera politike, ku si gjithmonë Aradina i AK-s është fokusuar te presidenti, ka hallin të ulët dhe një herë në atë karrike. PDK-ja vazhdon të fus nota patriotizmi dhe atë dashurie në fushat, në paradoks total me linjën e kryetarit Enver Hoxhaj, ku ky i fundit refuzon ta quaj gjenocid atë që ka bërë Serbia në Kosovë dhe është personi i fundit që mund të bëhet patriot. Mbi 10.000 emigrant nga Zvicra janë nisur në Kosovë për të votuar të dielën. Gazetat zviceriane i kanë kushtuar sot faqe e zgjedhjeve në Kosovë dhe interesit të diasporës për të votuar. 20 vjet pas luftës, ndryshimi është i nevojshëm, një gjeneratë e re për të drejtuar Kosovën. Janë disa nga titujt e përditshmëve zviceriane 48 orë para zgjedhjeve në Kosovë. Gjatë kësaj fundjavë nga aeroporti i Prishtinës pritet të aterojnë 16 fluturime, 9 prej tyre nga Zvicra, ndërsa pjesa tjetër nga Gjermania, Austria, Turqia, Suedia dhe Belgjika. Përpos linjave ajrore në Kosovë pritet të mbërrin edhe 300 autobus dhe qindra automjete private me emigrantë që do të hedhin votën të dielën. Sikur më parë diaspora shqiptare e Kosovës është mobilizuar për të votuar në zgjedhjet e 14 shkurtit, pavarësisht stërkëmbshave që është munduar KQZ t'i vendosë në çdo etapë procesit, sigurisht në bashkëpunim me elitën e vjetër. 150 prokuror, gjyqtar dhe zyrtar të tjerë të hetuesisë janë angazhuar për zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë. Drejtuesi i policisë garantoi rendin, ndërsa prokuroria paralajmëroi për parregullësitë me votën. Paneli zgjedhor për ankesat u zotua se do jap zgjidhje të shpejtë pretendimeve të palëve, ndërsa në monitorim do mbahen edhe mediat për raportim pa anshëm. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve priti nga Slovenia mbi 1.617.000 flet votime, të cilat ju shpërndan 38 komunave rreth 900 qendrave në rreth 2400 vend votime. Bashkimi Evropian kërkon që zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë të organizohen në mënyrë të besueshme, gjithëpërfshirëse dhe transparente, përfshirë edhe në mjediset ku kandidojnë pjesëtarët e komunitetit serb. Opozita dinamike dhe një garë elektorale janë pjesë e demokracisë pluraliste. Është e nevojshme që të gjithë votuesit të jenë në gjendje të ushtrojnë të drejtën e tyre për votë të lirë pa presion politik. Të gjithë pjesëmarrësit, institucionet apo partitë politike mbajnë përgjegjësi për këtë, ka thënë një zëdhënës i Komisionit Evropian. E Bashkimi Evropian është paralajmëruar se përfaqësuesi i IBS bashkë me aktorë të tjerë ndërkombëtar do të jenë pranishëm ditën e zgjedhjeve për të ndjekur procesin zgjedhor në Kosovë. Grupi për studime juridike dhe politike vlerëson se programet e partive kryesore që kandidojnë në zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë janë të mangëta, të pa elaboruara mirë dhe jo konkrete. Sipas GLPS-s, të gjitha partitë politike në thelb premtojnë reforma të njëjta ose të paraafërta dhe qasje të njëjtë për zgjidhjen e problemeve. GLPS vlerëson se një qasje e tillë provon se partitë politike nuk i kanë të qarta prioritetet dhe kjo do të vështirësojë qeverisjen e bazuar në prioritete. Serbia fut hundët edhe në zgjedhjet në Kosovë. Kreu i kuvendit Ivica Dačić ka ftuar serbët që të votojnë listën serbska për interesin dhe ekzistencën e serbëve në Kosovë. Dačić ka hallin se nuk ka vëzhgues dhe do i manipulohet rezultati i serbëve. Kreu i djathtë Vučić thotë se nuk po flitet fare për faktin se zgjedhjet në Kosovë për herë të parë mbahen pa vëzhgues nga OSBE. Kjo është marrë dhe turp i madh që askush nuk flet për këtë. Qartë duket se dëshirohet merret ndonjë mandat nga lista serbe dhe ai t'i ndahet ndonjë serbi që do kënaq kushtet formale dhe që i shërben ndonjë qeverie që do sjell vendime kundër serbëve, tha Dačić. Këto ditë është vënë re një fushatë organizuar antishqiptare jo vetëm në Serbi, por në të gjithë ato që Beogradi e quan botën serbe. Gjykata Supreme e Serbisë u kthye në Çertanjes, duke e bërë vlefshëm në përdorim publik zhargonin shqiptari, siç është ajo çifut për hebrejt që vjoi të ngarkojë opinionin me një logjik raciste dhe ksenofobe ndaj kombit ton. Në Maqedoninë e Veriut, pikërisht kur Zaev bëri një hapje ndaj serbëve dhe serbishtes, doli libri i gjeografisë për gjimnazin që i konsideron shqiptarët fisë të ardhur, një gjuhë që natyrisht është politike dhe parashikon një betejë që Beogradi do të bëjë që të mos lejojë dhënien e Kosovës me vullnetin e tij. Nga Podgorica, Andrija Mandić, një antar i mazhorancës qeverisë së Tomalit të Zi, kërkoi shtatorin e Stefan Dušanit në kryeqytetin Malazez, siç është në Beograd dhe në Shkup, njeriu që krijoi perandorinë serbe në territorit që serbët nuk kishin bashkëdhetar, e që në fakt është thelbi i Naçetanjes dhe Serbisë së Madhe. Këto teza nuk është se dalin kot, janë në fakt një logjik që Beogradi i ka pjesë të strategjisë që i përshtat me taktika sipas rrethanave. Deri 2 vite më parë taktika ishte shkëmbimi i territoreve dhe Zajednica për të arritur të mbajë veriun e Kosovës dhe kontrolloi Deçanin dhe zonat e enklavave. Me Albin Kurtin kryeminist, Ministri Aleksandr Vučić e di se nuk do të arrijë në një marrëveshje siç ai kërkon. Albin Kurti ka bërë betejë edhe për paktin Atisari, lëre më Zajednicën e shkëmbimin që nuk e ka fare në kandar, por a do ta lejojë Serbia gjithësisht
A do të tërhiqet ka shkollaj Vučići që të njohë Kosovën thjesht si vullneti i fuqive të mëdha perëndimore? Natyrisht që jo. Vučić ka gati një plan B për të krijuar sa më shumë kushte që ajo që quhet njohja e Kosovës të vijë me Kosovën sa më të vogla për Serbinë e që realisht janë në mos si aktualisht që e kontrollon totalisht kufirin në veri të Kosovës, të krijojë kushte që Kosova ta marrë njohjen e Serbisë me sa më shumë kosto për të. Kjo si territorialisht, por edhe politikisht edhe ushtarakisht. Pse është armatosur Serbia? Po çfarë mund të ndodhë realisht? Si do të jetë kjo luftë mes Kosovës dhe Serbisë? Natyrisht që nuk do të jetë frontale, por do të jetë centrifugale, do të jetë politike dhe humanitare. Pasi Dulla hoqi të gjitha kufizimet sikur virusi i doli në ëndër dhe i tha kamikur, Kosova regjistron një bilanc më të rënduar ditën e sotme. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmojnë 6 viktima dhe 372 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 63805, 1540 viktima, 55224 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 7041 raste. Serbia mund të prodhojë vaksinën ruse Sputnik 5 deri në fund të këtij viti. Ministri serb Nenad Popović e dha këtë deklaratë optimiste pas një takimi me një grup ekspertësh nga Rusia, të cilët kanë vizituar Beogradin për të analizuar kapacitetet e këtij vendi për të prodhuar vaksinën e tyre. Për ciklin e plot prodhimi do duhen 9 ose 10 muaj, tha Popović, ndërsa garantoi se vaksina nuk do të prodhohet vetëm për Serbinë, por edhe për rajonin apo të gjithë Europën. Sa i takon infrastrukturës, ministri serb vuri në dukje edhe mungesën e disa pajisjeve, të cilat Serbia duhet i blejë edhe pse sot në botë ka mungesë dhe kjo do të jetë pak e vështirë. Disa javë më parë Fjolla Morina u arratis nga shtëpia në Kukës, në të cilën duhej të kalonte masa në arrest shtëpie të vendosur nga gjykata. Pas këtij veprimi, këngëtarja nga Kosova u akuzua për një tjetër vepër penale, largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Mirë po kjo gjë duket se nuk e ka ndaluar Fjollën për të shijuar jetën e saj si normalisht. Së fundmi ajo ka publikuar në Snapchat disa foto të saj, në të cilat shfaqet përkrah partnerit fisnik Syla. Thuhet se ditën e djeshme këngëtarja është parë në shoqërinë e familjarëve dhe të afërmve të saj në një restorant në Kosovë, ndërkohë që Fjolla vazhdon të shijojë lirinë e saj nga Arratia. Policia shqiptare nuk ka rënë ende në gjurmët e këngëtares.